Jetë më navi të në me bone abetaret për bashkë. Librat e fizikës i kemi ndonë, librat e geografisë i kemi ndonë. Na nuk kemi kësi, një ligë e kemi bo bashkë të basketbolit, kena... ka jo nga ka dështu si vjetë. Jo, e kemi nga suspendu. E kemi suspendu si vjetë. Vesh moshkujt e kanë suspendu, gratë për lujnë. Nëse na si elita nuk investojmë në këtë punë, e nuk mendojmë parë me investuim, që gradualisht me mri, sepse kushtet i kemi tila. Nuk është që dikush ka munges guzimi me thomë unë po bashkona me Shqipërinë, se që e delë, zojra ve, thëtë po pe bashkona. I fito dhe vota, po se ne banë. Dhe gjë, ti po më hanë eksistence në një kumbi që njohen 117 kumbi tjera të botës. S'pe më hoj as pak. S'pe më hoj as pak. Unë jë pjesë ati kumbi, njësë i si ti. Veç po du me thonë. Po du me thonë. Jo, ajo është reflektimi. Ata njohen një situatë, zotnia gjithë të kumbi pro shete. Po jo, jo. Edhe deklaratën a, po thëtë e një shtetë a një kumbi. Ja, qëfar argumenti. Jo, jo, qëfar argumenti. E njohen shtetin e Kosovës, jo kumbin e Kosovës. Së linë kumbi. Pa, shteti është sovran. Sovran shteti një shteti. Pas kom Kosovar, kënë botas historikisht, kënë së shdëgju kjo përveç 2-3 persona. Në gjo, mas pari, që kjo përbën, po mdoj me pas prokuror që shduhet, të mëndë të i shkon për ofendim mi baza komtare, me njëherë shkon lidhur. E kundër të atë tjerë? Edhe, shiko. Me ndoj që duhet të ishte kundër të atë. Vish pa, ti ki drejt, shka dush me deklaru, me mendu. Me ofenduhe, nuk i drejt. Cili kjo ofendimi? Ofendimi më thonë s'ka kom Kosovar, po më thonë Beograd këtu, jam zjedhë sytë jo këtu. Po në shkojnë me nona ta që thonë që s'ka kom Kosovar. Ko shtetast Kosovar. Qëra, po kuptan se ne zhe atu provojnë. Nuk i drejt, nuk i drejt më ofendu. Nuk i drejt me më hu eksistencën një kumbi. Nuk i, a mërvesh. Cili të kom? Zim. Kumbin Kosovar? Po nuk i drejt. Ska egzistu në të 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 Binde, shikon, binde të bënë për vete. Jo, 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 binde të bënë për vete. Nuk mu i me thonë në binde, a jeme është filan fistej ku majmon. Ajo, binde, po nuk guzën me shtë thonë. Se është ofendim. E them dhe e ri për sërës. Përsërisht të tonë e përsërisht që jetë tje majmon. Tje majmon. Se kom vishë reagim. Bindja jame, nëso bindja jo të skoko e së horë, bindja jame është që tje majmon. A je shqyrë pasyre në njerë? Shikaj e vetën pasyre. Jo, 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 t'lutëm. Keni qenë në Jugoslavë diku. Zim, t'lutëm. Rëgje, i ndani mikrofonat, zimi. Jo, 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 jo. Jo, jo. Keni ofenduar 94% shqiptarëve Kosovës. Në statistikat e regjistrimit 94% imigrantë shqiptar.